Lëvizja e presidentit Ilir Meta për zhdekretimin e datës së zgjedhjeve mori vëmendjen maksimale të të gjithëve, duke bërë që në këtë mënyrë të lihet në heshtje për 6 ditë historia e përgjimeve të dosjes 339 publikuar nga gazeta gjermane Bild. E ndodhur përpara kësaj situate ku Ilir Meta i rrëmbeu të gjithë vëmendjen publike, Partia Demokratike është detyruar të dalë dhe të rikthejë përgjimet e Bild si një lëvizje për t'i dhënë sërish zë kauzës së saj më të fortë, asaj të blerjes së votave. Por i sjedhim edhe një herë në vëmendjen e publikut përgjimet e publikuara nga e përditshmja gjermane Bild, përgjime të cilat po e detyrojnë Edi Ramën të sajojë çdo marrëzi për të larguar vëmendjen prej të vërtetës. Por përtej tentativës për të zhvendosur vëmendjen sërish tek përgjimet e prokurorisë, Gazmend Bardhi artikuloi edhe një herë tezën e opozitës. Largimi i Edi Ramës si standard minimal europian i një kryeministri të kapur në flagrancë në bashkëpunim me krimin organizuar dhe oligarkin, duke vjedhur zgjedhjet, taksat dhe pasurit publike të shqiptarve, është hapi i vetëm që i hap rrugë një zgjidhje politike sipas standardeve demokratike perëndimore, krijimit një qeverie tranzitore për t'i garantuar vendit zgjedhje të lira dhe të ndershme. E për këtë arsye, Bardhi ftoi të gjithë qytetarët të bashkohen në datë 29 qershor, në tentativën e 9 për të rrëzuar Edi Ramën.